Ky emision mundsohet nga Klinika Ginekologjike Gjermane. Klinika Ginekologjike Gjermane, tani edhe në Kosovë, ofron këto shërbime të nivelit Gjerman. Stafi mjekësor i specializuar në klinikat elitare universitare të Gjermanisë. Me përvoj 20 vjeçare garanton shërbime të nivelit Gjerman, të cilat do t'u ofrohen nënave, motrave dhe vajzave tona. Stafi mjekësor i udhëhequr nga Dr. Naim Shabani. Për informata, kontaktoni në 044-677-333. Magistralia Prishtin Ferizaj, Klinika Ginekologjike Gjermane. Deutsche Frauenklinik. Përshëndetje miqtë e televizionit Dasma, mirë se vetë takohemi edhe kësaj rade. Sot në emisionin shëndetësor Aorta kemi të ftuar ortopedën Vjollca Binqe, me cilën do të diskutojmë për problemet ortopedike tek fëmijët. Doktorish, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje për juve për emisionin e ri që keni bërë. Faleminderit. Doktorish, fillimisht na mund të na njoftoni me disa nga problemet më të shpeshta ortopedike që i hasin tek fëmijët. Të fëmijët anomalit më të shpeshta të lindura janë vendin e parë enzën luksacioni apo dalja nga vendi e kërdokullës, do thënë është një ndër anomalit më të shpeshta, pasaj vendin e dytë e ka tortikolic apo qafa e shtrembër, ndërsa në vendin e tretë bën pjesë shputat e shtremta. Do thënë këto janë tri anomalit më të shpeshta të cilat paraqiten te të posa lindurit dhe janë anomalit të lindura. Doktorish, ndalemi pak tek nxjerrja kukave, si që një kukull dhe më mirë. Çka është konkretisht kjo? Nxjerrja kukave apo luksacioni, apo në ortopedi thuhet çegullimi zhvillimor i kërdhokullave, është një anomali e lindur. Domethënë është anomali e lindur në dietën popullsi, se shpesh mendohet se duke lindur ja kanë nxjerr kuka, domethënë është anomali e lindur. Cila është më e shpeshta në sistemin lokomotor. Nuk nxjerrën gjatë jetës. Jo, ai mundet me qenë lindje e vështirë, podalike, domethënë lindja me pelvik, mirë po çegullimi i zhvillimor i kërdhokullës apo nxjerrja nga vendi fillon pej javës së 20 të gestacionit. Domethënë fillon në jetën intrauterine kur është fryti në barkun e nënës për javës së 20 dhe pastaj ne i vrejmë pas lindjes së, domethënë me anë të diagnostikimit e diagnostikojmë se kemi të bëjmë me daljen nga vendi të kërdhokullës. Dhe se mund të thuhet se kjo anomali është në progresion. Në qoftë se fëmiu i lind me probleme të, në kuptim të çrregullimit zhvillimor të kërdhokullave dhe nuk vrehet, atëherë në periudhën më të vonshme do të jetë shumë problematike që ai fëmijë të shërohet, që ajo është shumë e rëndësishme të dihet dhe nevojitet vetëm intervenim kirurgjikal. Edhe intervenimet kirurgjikale janë shumë të vështira dhe lajnë shumë pasoja për arsye se janë intervenime në shumë regione mutilante dhe se është mirë që prind të dinë që fëmijën e vetë ta sjellin me një mas lindjes për kontrola, që të vrehet mos ka ndonjë çrregullim në zhvillimin e kërdhokullës. Doktorish, ju thatë se ky problem është i lindur, por çka shkakton këtë? Shkaktarët apo etiologjia ende nuk është e njoftur. Mirë po, mendohet se, do të thonë, problemet fillojnë në, thashë edhe një në fetus. Mendohet se prej faktoreve të cilat ndikojnë janë në një, faktoret fiziologjik dhe në atë përfshim hormonet e nënës. Gjatë të 7 zanis, kemi hormonet e nënës të rritura, estrogeni dhe progesteroni, të cilat përmes placentës kalojnë edhe të fryti. Dhe se këto hormone shkaktojnë një farë laksiziteti apo lirushmërie të strukturave përreth kërdhokullës dhe mendohet se është shkaktar i luksacionit. Për pos faktorve të cilët thash fiziologjik të nënës, ekzistojnë edhe faktorët mekanik, ku bën pjesë, në qofë se nëna ka më pak ujë se sa duhet, ujori izvogluar, pengon lëvizje normalit të frytit në bark, pastaj për pos ujorit është edhe lindja vështir me pelvik. E dim se fëmiu lind me kokë, është lindje fiziologjike, për deri sa ka raste të lindet e vështira, kur fëmiu lind me pelvik, do më thë me komplik, dhe atëre i ka këmbët e flektuara dhe bënd tërheqje edhe të gjitha strukturave të cilat janë në kërdhokull dhe me ndohë se dhe ajo shkaktar i problemeve të cilat paraqiten më vonë, do më thë me një pas lindjes. Po, doktorish, a janë të shpeshta atë probleme të panë më lindjë? Ky problem është problemi më i shpesht i cili paraqitet të fëmijët. Do më thënë, saj përket incidencës, në çdo 1000 fëmijë paraqitet një me luksacion apo me dalje nga vendi. Do të thonë është shumë e shpeshtë. Dhe se sa i përket gjinisë, më tepër ja takon femrat 6 me 1. Do të thonë 6 femra një mashkull, kjo është disfavor për femrat.
Sa i përket ka edhe një cila kërdokull është më tepër atakuar, është më tepër atakuar e majta se djatha. Do të thonë, është një anomali shumë e shpesht dhe është shumë e rëndësishme që prindërit të vetëdijsohen dhe të bindë fëmijët më njëherë pas lindjes në kontrolla në mënyrë që të nëse ka probleme me kërdokulla të detektohen sa më herë. Po ata vetë a mund t'i vrejnë ato probleme? Sa i përket, a mundet mi vrejt prindi më njëherë pas lindjes? Nuk mundet. Pse s'mundet mi vrejt? Se nuk është e vrejtshme njëherë. Kur mundet prindi mi vrejt? Dikur në basë mujit 3-4, kur mundet me qenë që ne i quajmë shenja jotë sigurta të luksacionit, janë ato rudat në mes të dy koshëve, nuk janë simetrike. Edhe prindi të njënën kam i ka disa rudat, tjetër nuk i ka, edhe e shtynë ajo për herë të parë me pru. Ajo është një shenjë. Dërsa kur hecë, atëherë është evidente, fëmiu qalën. Mirë po atëherë është shumë vonë. Ndërsa, që kjo është me rëndësi, me njëherë pas lindjes, prindi nuk mundet me vrejtë se ka problem fëmija me kërdokull. Ata vetë mundet ortopedi me vrejtë. Për që ta është me rëndësi që shumë që prindi të asjedhë me kohë, kur edhe shërimi mund të bëtë i plotë. Kur të bjenë në kohën kur qalën, atëre vetëm strukturat janë ndru në kërdokull, atëre reponimi është shumë i vështirë, atëre duhet me shkup në intervenim kirurgikal, dhe saj përket suksesit, nuk është suksesi i plot me intervenim kirurgikal, për arsye se kërdokulla është të fëmijët një pjesë ka të madhe kërcore, dhe më thë nuk është krejt ashtore, dhe është një gjë që ende në zhvillim është, dhe se gjdo prekje të cilën e bëjmë gjatë intervenimit kirurgikal, lëm pasojat e veta. Qa është pasoja në plakja hershme e kërdokullës? Kërdokulla në plakët shumë më herët të fëmiju i cili intervenot. Kërdokulla i bjen vend me intervenim, mirë po në plakja është e hershme e kërdokullës. Për atë arsye, prindi duhet me pru në start, në javët e para me njërë pas lindjes, në njërë që të detektohet këj problem shumë i madhë që është të ne. Mund të them se populata tani shumë është vetëdijsu. Në kuptim, për para kemi pas shumë operacionet cilat janë bo, me thonë, brenda javës një numër shumë i madhe intervenimeve. Tani ka rënë numri intervenimeve falë vetëdijsimit të populatës. Dhe kjo në këtë problematikë rol të rëndësishëm ka edhe mediat. Në të njërësa më te për hapja e diturive dhe të prinderit, në të vendisimi i prinderve. Doktoresh, këthejme pak të këtë diagnostifikimi problemeve të kukave? Saj për këtë diagnostikimit, metodat me cila diagnostikot është në bastë të egzaminimit klinik. Gjose në asjel të ne, dhe më të ortopedi, me një egzaminim klinik, dhe më të ne e bëjmë egzaminimin hapjen e këmbëve, edhe shojmë që kërdokulla a del apo nuk del nga vendi. Se një aftë e para, shpeshe e ndigjojmë momentin në kimi testet e ashtu quajtura që testi ortolanit, do më thëmë kur me një fleksion apo hapje të këmbëve të fëmijut kuki bjen vend. Edhe një klik, do më thëmë një zhurm, atër e shojmë që kërdokulla nuk është stabile. Dhe njëjtën ko mundë me ngushtip të kërdokullës bëjmë ndjeri nga vende. Do më thënë e shojmë në atë moment, me një egzaminim të vetëm, mund të ashojmë që kemi probleme kërdokullë. Për posë ati asaj metode, një metode e cila sot përdore gjithka në botë, është ultrazëri i kukave. Një metode shumë e thjeshtë me ultrazar, mund është me detektu që nga java e parë problemin me kërdokullë. Diagnostifikimi apo në qëfar stadi është rregullimi, bëhet ndarja si pas graftit që kemi ne në ortopedi dhe në bazë të asaj, në që fse një fëmi është me problemet të kërdokullës, atër i thonë që me arë në kontrol mas një mui, dy mui varsisht pe qëfar problematike ka. Pra diagnostikimi deri në 3 mujt e parë bëhet shumë let me ultraza, po dhe mas 3 mujt e me ultraza deri në një vit. Ndërsa, në që se dëshirojmë që të masim këndet të dim exakt qështë kemi këndet atë stëvullare dhe probleme tjera ne në ortoped që i vrejmë, atërë të bëjmë një rengen. Rengeni mund të bëjmë bas 3 mujve të lindjes. Pas 3 mujve me një rengen të thjesht i shohim gjdo problematikë. Vëq mund dhe të teksojmë se që regullimi i zhvillimori kërdokullës përfshin 3 faza, kuk i mundet me qenë i luksum apo kërdokulla, i subluksum
dhe displastik, është me rancimi ditë, se për shembull një prind e ka një diagnozë edhe nuk din. Për shembull me displazion, çka kupton? Edhe kjo është çrregullim këtë në kërdhokull. Displazioni është kur vetëm qatia, do të thonë, acetabulumi, ku në cilën mbështetet kërdhokulla, është displastike, është më e cekt. Kur është momenti kur është ajo më e cekt, edhe kërdhokulla lehtë mundet me dalë. Atëre duhet të bëhet trajtimi. Çka është subluksacioni? Kur kërdhokulla ende nuk është e nxjerrur, prek pak në qati apo acetabulum. Ndërsa luksacioni apo dalja nga vendi është kur del e tër kërdhokulla nuk ka kontakt me acetabulum. Po mjekimi i gjithë kësaj doktorish si bëhet, ju përmendët si formë të parë operacionin, por a mund të kryhet në ndonjë formë tjetër? Operacionin do të me qenë i fundit dhe mundësisht ma, po, ma me anashkallun, qofse nëse një prind e sjell fëmijën në menjer pas lindjes, atëre dhe diagnostikohet, metodat e trajtimit janë shumë të lehta. Çka kuptojmë me metodat e trajtimit? E shohim nëse vrem se një kërdhokull është jo stabile, del prej vendit, hyn në vend, atëre deri në 3 muaj mund të përdorim breg abduktive dhe ripa të pavlikut. Ripa të pavlikut janë, është një ortoz e cila vendoset, e mban fëmiu tërkohën edhe në gjum, ku kërdhokullat janë të flektuara në pozitë fiziologjike dhe mundësën që në mënyrë, do më thonë, spontane, kërdhokullat të hi, pa dhunë, kërdhokullat të hi në venin e vetë. Dhe në qovë se iman ato rype, na ja prape thrasim kontrol, e bojmë kontrolën një ultraza, e shojmë se vetëm e ka bo vendin, kërdhokullan ku e ka vendin, edhe ikim një operacioni shumë të madhë. Dhe më thonë, këto janë metoda që deri në 6 muaj mund të përdorën. Edhe brekt abduktore, dhe më thonë brekt thjeshta, cilat imbajnë këmpë të hapura, janë si karton bagi fort, imbajnë këmpë të hapura dhe këto ripat e pavlikut, që dajo është letë mu majt. Është me rëndësi të dinë prindërit, lulaku që ka qenë për para, për kërdhokulla është një gjë më e rrezikshme që mund të bëjnë. Për ashtu se nuk është fiziologjike edhe nuk mundësën zhvillimin e drejt të kërdhokullave. Në qovë se i lojmë fëmit me luglek, i pështjelim, ashtu, këto mundësia për probleme të kërdhokullës, për mos zhvillim të acetabulumit apo të qatis, janë shumë të mdoja. Dhe du të gjitha këto metoda që tash, edhe brekt abduktore, edhe rypat e pavlikut, dirin 6 muaj janë për fëmi shumë të mira. Mas 6 muaj, në që se fëmiju në ka pru për herë të parë, prindin bas 6 muaj, që ka me bo? Atëre, kemi ndrime të reja, strukturale, cilat ndodhen vetë në kërdhokull. Tash, mas 6 muaj e fështir, kërdhokulla mundet me him vend. Për ashtu se, këto strukturat për rreth, kërdhokullës janë gushtu. Dhe, kjo qatia është mbushur me yndyr, me pulvinar, kërdhokulla së mundet më këthin vend vetë. Atëre, ne përdorim metodën trakcion. Do të thonë, vendosim leukoplaste dhe e mbajmë fëmin me këmpë të tërhequra për 4 javë. Me qka arime atë? Me atë mundësojmë që të bëhet lirimi i strukturave përreth kërdhokullës në mënyrë që ma tu tjetë të mund të bëjmë reponimin. Mirë po, e gjitha kjo mund të bëhet deri në një vjet e 18 muaj. Po qka me botë, për fmi që i binë më vonë, që kemi edhe raset tila, atëhere për fmi që binë më vonë, problemi është do të vetëm në ndërhyrje kirurgikale. I humbin gjitha këto metodat, cilat janë shumë të leta, dhe janë shumë produktive, dhe do të me kalu në një intervenim shumë të madhë, i cili do të bëtë në kërdhokull. Po fizioterapia, doktoresha, hymë këto? Edhe fizioterapia është e rëndësishme, mirë po fizioterapia bëhet zakonisht pas njëtën ko, për shembul. Vendosja rypave të pavlikut është dhe fizioterapi, për ashtu se gjatë lëvizjes mija me këmpë të flektuara, vetë e bën reformimin e acetabulumit, dhe më thonë, e bën thellimin. Dhe më thonë, ajo është loj i terapis në veti, dhe ajo mundëson këthimin e kërdhokullës në venin e vetë. Doktoresh, ndërpresim për pak qaste, visetën tonë për rikyver pas një blok marketingu. Vazhdojmë të qëndrojnë me ne. Ky emision mundësohet nga Klinika Gjinekologjike Gjermane.
Klinika Ginekologjike Gjermane, tani edhe në Kosovë, ofron këto shërbime të nivelit Gjerman. Stafi mjekësor i specializuar në klinikat elitare universitare të Gjermanisë, me përvojë 20 vjeçare garanton shërbime të nivelit Gjerman, të cilat do t'u ofrohen nënave, motrave dhe vajzave tona. Stafi mjekësor i udhëhequr nga Dr. Naim Shabani. Për informata, kontaktoni në 044-677-333, Magistralia Prishtin Ferizaj, Klinika Ginekologjike Gjermane, Deutsche Frauenklinik. Doktoresh, tani dua të kalojmë tek anomalia apo probleme i tjetër ortopedike që në thatë që është shputa e këmbës. Po, shputa e këmbë, bendoni për shputën e rafsht, apo po. Për shputën e rafsht dhe janë domethënë tri forma të shputës, ku këtu kemi edhe një po. Fotografi e cila na tregon pak më mirë dhe dua të dim për se cilën formë të shputës po. Çka Kjo është shputa e rafsht, po këtu janë tri shkallë të shputës së rafsht. Po mirë. Shputa e rafsht është një deformitet i shputës. Do të thonë shputa është e deformuar. Normalisht shputa e ka një hark në anën e brendshme, ka një ngritje shputa normale. Do të thonë është harku i cili në formë të gjysmëhanës i cili është i ngritur. Çka ndodh te ky deformim? Te ky deformim humbet ai hark. Do më thonë, bjen, tër shputa bjen dhe aja, si e tër shputa, rafsh bjen e puthi tokën. Do më thonë, humbet harku gjatësor i shputës. Dhe kjo është, do më thonë, shput e rafsh. Kjo quhet shput e rafsht. Po, doktoresh, cilët janë shkaktarët, cilët e shkaktonte? Etiologia ende nuk është e njohur edhe për shputën e rafsht, mirë po ka, do thonë, mendime të ndryshme. Në një, do të me di se faktorit trashëgues luan rol shumë të rëndësishëm, që ose njëri prej prindve ka shputën e rafsht, shansa për fëmijën me pas shputën e rafsht është shumë e madhe. Mirë po, shputa e rafsht njerë quhet edhe deformitet i civilizimit. Mendohet se një ndër shkaktarët më të madh apo përqindja më e madhe e fëmijëve me shputë të rafsht është në qytete. Pse? Për arsye se mendohet se ecja në për sipërfaqe të forta dhe të rafshta, beton, parket, mundëson që të humbet harku, të prishet balansin në shput dhe të humbet harku transvers dhe në atë mënyrë të bjen shputa gjatë ecjes. Dhe fëmijet me shput të rafsht, në qofë se i shojmë edhe nga pas, e shojmë se themrën e kanë të deformuar, i këtë themra në fond të ne i thojmë në ortopedi valgus, ndërsa tërë si përfaqen e shputës e puthi për tokë. Dhe qka shojmë në këpuca? Shojmë se këpuca gana e mesme, mediale është shumë e dëmtuar. Dhe më thënë, është, si të shojmë që ajo pjesë dëmtuar, dhjetë që është shputa rafsht dhe ka probleme me shputë. Po të këtëresh problemet të tila, si mund t'i vrejnë prindrit, a kanë të vështirë të bëjnë diagnostikimin e parë? Po, kështu, të fëmi, gjdo fëmi po sa lindum e ka shputën e rafsh, nëse e shohim. Po. Mirë po, ajo pse është, nuk është të thonë se ka shputën e rafsh të i po sa linduri. Mirë po, është tresa indyrore të fëmija dhe në 2 vjetë, është shumë e ritme. Fëmija nuk hecë, edhe duket shputa rafsh. Shpesher print në abinë në mujnë e parë, të doktoresh të që shputa kretë, po duket të rafsh. Mi po, ajo nuk është problemi, dhe më thënë, është problemi se ende gjendet masa ndyrore e madhe, e mbulon harkun, e maskon harkun e brendshme dhe duke si shput e rafsht. Mirë po, në kohën, kur fëmiu fillon të ecë, atëra ajo heket dhe normalisht fëmiu i cili ka shputën e rafsht, bjen harkun ndërsajt, i cili e ka shputën normal, e ka edhe harkun normal. Po si trajtohen problemet të tila në të bidit? Si trajtohen me terapi fizikale, është shumë e rëndësishme terapia fizikale dhe ku bëhet zgjatja e tetivave, sidomos ecja në majet të gishtave në themra në mënyrë që ta stimulon harkun, gjithmonë duhet të shikohet se shputa e rafsht a është fleksibile, do të thonë kur e çon këmbën a kthehet harku apo është rigjide, që nuk mund të ndrohet. Edhe te këto ju e treguat fort mirë një fotografi, kjo fotografia këtu që është. Kjo të regon tri shkallë të shputës e rafsht. Shkalla e parë është kun harku është pak i rapë, por nuk është në tërsi, e dyta është më tepër, e treta është kur e tërsi për paqja putitet. Do më thonë, dhe na duhet me vlerësu në cidhen shkallë të shputës e rafsht është. Kjo si vrejt edhe me sy, mirë po, ne bëjmë edhe me metodën e plantogramit,
ku vendoset shputa në një si pas qyre, edhe i thojmë që të peshon, edhe në basë asaj e shojmë në cilën shkollë të, a ka shkollë një, dy, apo tre të shputës së rafshtë. Po operimi a është në një randë formë operimi të këtij problemi? Edhe operimi është vjen në fazat më të shtyme nëse fëmiu ka shumë probleme. Se çka është problemi? Çfarë simptome është të shputës së rafshtë? Kryesisht fëmijët kanë dhëmbje. Gjatë ecjes së gjatë ankohen prindi thotë vjen ka fëmiu mbas një kohe po lodhet po ka dhëmbje, çka tregon domethënë simptome të shputës së rafshtë. Dhe çka bëjmë na? Ne që është shumë e rëndësishme trajtimi fillu me terapi fizikale është edhe mbathja kpucëve adekuate me shtojcë e cila është në anën e mesme. Ka asin e jastek të cilet janë të vendosura në anën e brëndshme të shputës, cici bank pusat në shpesher i thojmë pacientave, dhe më thonë, ata që kanë jastekun e vendosën në brëndësi. Qka bëna e pa mundëson që shputat të bjen krejtë rapsh. Dhe më thonë, bë një korrigjim. Gjovëse, fmiu tërkohën për në terapi fizikale, mbat këpuca adekvate, do më thonë, me shtojce ortopedike, atëre problemet i ka më të vogla. Po, në qovëse, në fund shumë se problemet e mdoja, atër ka edhe operacione ku me intervenime me të cilën bëtë korrigjimi. Mi, po, gjithmonë duhet që fëmiu të din që ecja e gjatë me mbatje jo adekvate, dhe në përsi përfaqet të forta, mund të shkaktoj këtë problem. Kjo është, dëmë thë, një problem statik, i cilë gjatë ecjes paracitet. Po kur vërejan problemet e tila të të reshë? Vërejan me njëherë, dëmë thë, dy vitet e para, thash nuk mundesh me vrejt për shkakt e jasë këtë ndyror, në basë dy viteve mundesh, kur fillon fëmiu me hec, mundet të vrejt, edhe prindi mundet mi vrejt, që ka probleme, dhe më thëmë fëmiju thotë po hecë me piqet këmbëse, në momentin kur hecë rafsh, edhe femrat shkojnë shtramohën, edhe atë e vrejnë prindi, edhe e bjen të ortopedi. Po edhe në ambulanta, këto kontrola sistemike të cilat i bojnë për shkolla, shpesher në avdhin, kam bo kontrola, mjek të kam po problemin edhe i orientojnë të ortoped, kështu që i vrejmë. Dhe më thëmë, prindi këte mundë, këtë anomali mundët me brejtë, nuk është të si e kërdokullave që në fillim prindis mundët me brejtë pare, dheri në ecje. Doktoresh, është shumë rëndësishme për publikun të theksuan se hapat e partë të fëmijës nuk duhet të bëhen këmbës bathur. Pse? Këmbës bathur, varet qëfar si përfaqe të qëfar tereni hecë, në që ose është tereni jo i rafsht, mundësh edhe me këmbës bathur. Mirë po, në që ose është tereni i rafsht, që shtash pare, atëre, ajo është problematike. Pse në për fshata dhe në për nuk kanë probleme, kanë më të vogla. Dhe ata hecin zbathur, nuk hecin me këpuca, mirë po, tereni është jo i rafsht. Dhe më thënë, ecja zbathur në teren të fort, nuk është e preferume. Po, mbi pesha, doktoresha, po viziteti i fëmijës në moshat të hershme, a mund të ndikojnë në problemet të tila ortopedike? Gjithsesi, se kjo është një smundje statike, do më thënë që me ecje bjen harku, dhe se obeziteti e rritë, do më thënë, peshen edhe, dhe një kosisht mund të shkakton edhe këto probleme. Po, fatë mirësisht, ne në Kosovë nuk kemi shumë fëmijë obez, kështu që e kemi përparsinë. Po, doktoresh, nëse problemet e tila si që janë ato të kukave dhe të shputës, nëse trajtohen në fillim, a mund të paraqesin probleme më të mëdha në të ardhme apo të rishfaqen përsëri? Një deformitet i cili është shfaqur në qoftë se nuk trajtohet. Ajo ka me pas problemet e tila kanë me zgjatë dhe kanë me qenë edhe më tutje. Mirë po, gjdo problematik, gjdo deformitet duhet të trajtohet në kohën e duhur, që thajnë në koha e artë. Se cilat mundje ka kohën e artë të trajtimit. Dhe në qovë se trajtojt në kohën e artë, atër edhe problemet kam qenë shumë atë vogla. Edhe nuk kam e pasme duke rritur problemet tila. Po në qovë se nuk paracitet fare të miku dhe vjen në moshën krejt mi i rritur, atër e s'kemi qa me mbome to. Atër e ndrimet janë jo reversibile. Nuk pak thyshme. Po, doktoresh, mesajë juaj si mas parandaluese të gjitha këtyre problemeve? Mesajë jim është sidomos për kërdhokula. Unë i lusë prinderit që gjithdo fëmi të posa lindur ta qojnë në këshillimore ose të ortopedi, sidomos të ortopedi, në mënyrë që të vërejet se mos ka ndo një anomali në zhvillimin e kërdhokullës.
Pra, prindërit duhet të vetëdijsojnë që kanë obligim për fëmijën të cilin e kanë lindur që të kujdesen. Nëse po thonë që nuk kujdesen, po duhet të edukohen që fëmiu i cili është lindur duhet të dërgohet te mjeku eksakt që ta vërejë mos ka ndonjë anomali të kërdokullave. Për arsye se thash shërimi është shumë i sidomos intervenimi kirurgjikal është shumë i rëndë për fëmijët në atë moshë. Në mosha 2 vjeqare, intervenimi shumë i madhë, pasaj mas intervenimit ne i vendosim në gips një kod gjatë, shumë është e mundimshme për nanën, shumë është për fëmijën mo s'po pysim, shumë është e madhe. Pra ndaj, prindri duhet që të vedison që fëmijët i sjelin në kontrolat të shpeshta, sistematike, dhe ta kenë një fëmijë të shëndosh, pa probleme ortopedike. Doktoresh, nëse nuk keni për të shtuar diçka tjetër, ju falenderojmë shumë për kohën tuaj. O, dhe unë ju falenderoj juve shumë. Faleminderit. Miqtë të televizionit tonë, kaq kishim përgatitur për sot deri në takimin tonë të ardhshëm, mirëmbëjtje. Ky emision mundësohet nga Klinika Gjinekologjike Gjermane. Klinika Gjinekologjike Gjermane, tani edhe në Kosovë, ofron këto shërbime të nivelit Gjerman, stafi mjekësor i specializuar në klinikat elitare universitare të Gjermanisë. Me përvojë 20 vjeçare garanton shërbime të nivelit Gjerman, të cilat do t'u ofrohen nënave, motrave dhe vajzave tona. Stafi mjekësor i udhëhequr nga doktor Naim Shabani. Për informata kontaktoni në 044-677-333, Magistralia Prishtin Ferizaj, Klinika Gjinekologjike Gjermane. Deutsche Frauenklinik.